Aeroplanet kanë qenë gjithmonë një mjet interesi, kurioziteti dhe frike për shumë njerëz. Ndërkohë me kalimin e viteve aq më shumë zbulojmë dhe mësojmë për mjetet e transportit që na çojnë në anën tjetër të botës, brenda pak orësh. Edhe shpeshherë stewardesat janë ato që na japin informacione kaq interesante dhe të çuditshme për avionët. A dini pse aeroplanet kanë tavull ndërsa pyra e duhanit është ndaluar? E megjithatë, ka një shpjegim dhe histori shumë logjike pasaj. Kompanitë aerore amerikane ndaluan duhanbirjen në fund të viteve 80. Në vitin 1990, duhanbirja ndaloi në çdo fluturim në 6 orë. Pas vitit 2000, pyra e duhanit është ndaluar në të gjithë botën dhe në fakt nuk ishte një ndalim i thjeshtë, por ishte vendosur gjoba shumë të larta për shkelësit. Megjithatë, përkundër faktit se pyra e duhanit është ndaluar për më shumë se 25 vjet, linjet ajrore ende kanë të paktën një tavull në çdo tualet. Sipas politikës së kompanisë, prania e tavullës në tualete është e detyrueshme, dhe kjo pasi pavarësisht ndalimit nëse ka ndonjë shkelës, do të duhet të fik cigare në mënyrë të sigurt diku për të mos shkaktuar zjarr. Incidenti ndodhi në një fluturim nga Rio de Janeiro në Paris në vitin 1973, ku një birë cigare e mori flak duke çuar në një ulje emergjente, ku vdiqën 123 njerëz. Pra tavullat në për avione nuk janë për dekor, as një ftesë për të pirë duhan.